Money Heist, Korea Joint Economy Korea, është rrëstia me re Netflix duke u bazuar në një nga serialet më të sukseshme. Tani më duke e vendosur seriali në Korenë e Jugut, një vend që ka përfitime të mëdha në kinematografi. Natyrisht, ky lajm ka intriguar njerëz nga e gjithë bota. Seriali original i quajtur La Casa De Papel dhe i krijuar nga Lex Pina ishte një nga hitet më të mëdha ndërkombëtare të Netflix, duke fituar çmime ndërkombëtare Emmy dhe duke rritur karrierën e hyjeve të tij. Versioni i ri korean është shumë i ngjashëm me originalin, me disa ndryshime kryesore. Pjesa e parë e përbër nga 6 episode dhe u publikua më 24 qershor, duke marrë disa nga historitë me ritme dhe karaktere të ngjashme. Por shfaqja përmban gjithashtu tema që kanë shtyrë suksesin e dramave të tjera koreane, si komentet sociale dhe ekonomike. Money Heist Korea zhvillohet në një të ardhme të afërt, në një kohë kur zona e përbashkët e sigurisë të Koreas së Veriut dhe Koreas së Jugut është kthyer në një zonë të përbashkët ekonomike dhe në simbol të unitetit. Ndërsa tensionet ekzistojnë, shfaqja i përshkruan ata sikur e kanë kaluar luftën e tyre. Për shkak të ndikimit të bashkimit punëtorët shfrytëzohen dhe janë të zhgënjur, duke përfshirë një profesor që sajon një plan për një grabitje me qëllim që të pasurohen të gjithë të përfshirët.